e parë do flasim pak për fasetat e cilat gryejnë dhëmbët dhe sigurisht më pas vjen ajo buzëqeshja hollywoodiane. Por sa të rrezikshme janë, kur duhet të vendosen dhe çfarë ka ndodhur në fakt tek ata persona që kanë vendosur që dhëmbët e tyre ti konvertojnë në këto dhëmbët e rinj me faseta. Në fakt ne u ndalem të kjo temë për shkak të një videoje e cila mjekja dentistja e Jona Iliazi Shahini, stomatologe, ka bërë në rrjetet e saj sociale, ku ka bërë një lloj shpjegimi dhe në fakt është me nota që keni kujdes me fasetat. Fillimisht ndjekim videon dhe më pas kthehemi për të biseduar bashkë me doktoreshën këtu në studio. Ky djali do pendohet shumë shpejt për këtë dëm të madh që i ka bërë vetes. Do thoni ju pse? Arsyen më shpjegoj tani shkurtimisht. Të realizosh një kuror, do të thotë të humbësh 50% të strukturës dëmbore. Kjo gjë e bën dhëmbin më vulnerabël dhe më sensitiv. Me kalimin e viteve, maksimumi 10 vite, do duhet të ndërroni këto kurora. Dhe nëse nuk keni mbajtur higjienën e duhur, përveç problemet me mishrat, mund të keni edhe prishje tek dhëmbët që kanë qenë të veshur, ose më keq akoma, këta dhëmb mund të lëvizin. Kjo do të thotë që nuk i keni edhe për shumë kohë të gjatë. Pra teknikisht mund të ngeleni edhe pa dhëm fare pas disa vitesh. Sot ka metoda shumë herë më të mira të cilat e mbrojnë në maksimum strukturën dhëmbore, si që janë për shumbull faseta dentare. Shikoni pak se sa pak na duhet ta preparojmë dhëmbin për të realizuar një faset. Shumë shumë pak në nivel të smaltit vetëm nga ana jashme. Ndërsa për të realizuar një kuror, dhëmbi hollohet shumë. Çfarë dua të them me këtë? Nëse keni probleme estetike të ngjyrës apo formës së dhëmbëve, sigurisht zgjidhja ideale do të ishte një facet. Por nëse dhëmbi është tej masë i dëmtuar, sigurisht dhe neve do të na duhet t'ju realizojmë një kuror. Por mos u nxitoni që ta merrni këtë vendim. Konsultohuni me mjek të ndryshëm dhe merrni vendimin e duhur, sepse siç u thash, kjo gjë do t'i kushtonte shumë. Mirë, miq, është momenti. Dham këtë buzëqeshjen tonë në fillim për t'reguar që nuk kemi faseta. I kemi tanët. Hana ka lodhë nga urtutat. Për te batutave, për te batutave, në fakt, po qeshnim pak edhe me doktoreshën, që i themi mirë mëngjes, përse vjen. Mirë mëngjes, doktoreshën, përse në erdha. Doktoresha, për ta sqaruar edhe ne pak, facetat dhe kurora, ka një ndryshim mes tyre? Sigurisht, diferenca në fakt është e madhe. Për të realizuar një kuror, ne do duhet na të sakrifikojmë, le të themi, 50% të strukturës dëmbore. Atëherë, kurora është, nëse ky është dhëmbi, pra dhëmbi që ne do vendosim, ne duhet hollojmë pjesën e brendshme që të na ngjitet. Pikërisht. Okay. Në këto raste, domethënë në dhëm shumë të dëmtuar, sigurisht rekomandohet një kuror. Okay. Por ama në rast se pacienti ka disa pakënaqësi, le të themi, nga ana estetike për sa i përket formës, masisë, gjatësisë, atëherë ne rekomandojmë facetat. Okay. Faseta, le të themi, bëjmë një preparim minimal në nivel të smaltit. Limim të dhëmbit. Bravo, shumë të limim. Okay. Por që nuk hollohet dhëmbi aq shumë. Okay. Ky është ndryshimi mes kurorës, kur është një lloj klefi i madh, po, që i vendoset dhëmbit. Po, përfshin të gjithë dhëmbit. Okej, okay, në rregull. Po, pra kjo është diferenca. Pse ndjeve të rëndësishme që të bësh këtë video? Në fakt un mora shkas, ai djali po ta shikon, është një TikToker shumë i famshëm nga Britania e Madhe. Dhe po të regonte një rrugëtim që kishë bërë për në shtetin tur për të bërë dhëmbët. Pa. Dhe, ka disa në fakt blogerë që po utojnë në dhëmbët dhe flokët, Flori. Po, po, edhe flokët. Edhe flokët, në bjerë e flokëve. Po e ndalin dhe dhëmbët sot. Edhe më bëri për shtype mosha e ti farere, pra as të këtë njëzetat. Më kupton se qëpar i ka bërë dhëmbëve, i ka holuar aqë shumë, i ka dëmtuar, le themi, dhe ajo çfarë mua më shqetëson është çfarë do ndodhi mbas disa vitesh, e kupton? Sepse asnjë punim protetik nuk është i përjetshëm. Se kanë shumë fillon dhe degradon dhëmbi? Po, dua ta sqaroj edhe këtë pjesë. Domethënë asnjë gjë nuk është e përhershme. Asnjë punim protetik nuk është i përhershëm. Maksimumi mbas 10 vitesh, po them kohën maksimale, do duhen të ndrohen këto kurora. Po të gjitha? Po sigurisht. Asnjë gjë nuk është domosdoshme. Si janë të kushtueshme, doktoresha? Si fasetat, si kurorët e dhëmbëve? Po, të kushtueshme janë, normale, po prandaj themi mbrojni dhëmbin natyral sa më shumë. Unë jam me parimin që sa më shumë të mbroni dhëmbin natyral. Po pas 10 vitesh, e zëm që një person i cili ka pasur dhëmbin e dëmtuar, e gërryen të gjithin, vendos këtë lloj në klefit që është kurora. Tani, pas 10 vitesh, e heq të gjithin, edhe më pas e gërryen sërish dhëmbin për ta vendosur? Jo, tani tu dua të ndalem, po.
Dhëmbi është i gryer, nuk ka nevojë të gryhet më. Puna është se si do jetë gjendja e tij, sepse nëse pacienti nuk ka mbajtur higjienë, dhe kur i them higjienë, higjienë perfekte. Nëse ti kujdesesh një herë për dhëmbët natyral, për ato duhet kujdesesh dyfish. Po kupton? Ka shumë, un kujtoja se njerëzit i bëjnë sepse nuk kanë shumë dhe nevojë për t'u larë. Tashmë edhe të bardh thua. Kjo është një keq kuptim. Është një keq kuptim që shumica pacientëve kanë. Pa thon haj se vura dhëmbët dhe tani e tani. Dhe sa nevojë ti laj më? Jo, është e kundërta, duhet të kesh dyfish më i kujdesshëm. Sepse nëse nuk je i kujdesshëm, atëherë në momentin kur hiqen këto kllëfat e vjetër, si do jetë gjendja e këtyre dhëmbëve të tu? Shumica mund të kenë kavitete karioze, të cilat është skenari më i mirë dhe do t'i mbushin prapë, por skenari tjetër më i keq është që këto dhëmb mund edhe të lëvizin. Pra, mund t'i humbasin fare. Të shkulen, domethënë, të ngeli pa dhëmb. Po, kjo është. Të ka ndodhur ndonjë doktoreshë që ka mbetur pa dhëmb. Ndoshta edhe vetëm ka ndodhur. Sigurisht, po ka ndodhur, prandaj unë e kam ngritur si problem këtë. Na e thuaj pak çfarë moshe ka qenë tani? Pak a shumë si pacient. Nuk bëhet fjalë për moshat e reja fare. Okej. Por për moshat e zëm 40-50, një 10 vjeçar do ta shty pastaj. Dhe pastaj mbetet. Pastaj o proteza ose sigurisht implante. Ka zgjidhje, por janë më të ushtuara. Implantet janë kur çahet dhe mishi dhëmbit. Implanti është edhe një vit që vendoset brenda në kocë. Brenda, po. Ajo imiton dhëmbin natyral, pra vida imiton rënjën. Rënjën. Pastaj vendoset kur ora sipër. Kjo është akoma më e kushtueshme, doktoresha. Sigurisht, sigurisht. Pra një dhëmb shkon në vlera në 500 euro? Pak a shumë, po. Ka që vinë për shumë dhe thoni dua ashtu që në fillim? Ka, sigurisht, po detyra jonë si mjek njëherë është sigurisht që të bëjmë atë diagnozën e duhur, mos t'i drejtojmë drejt këtyre. Nëse dhëmbi është natyral, është i pambushur, nuk ka pse të preket dhëmbi. Unë jam me këtë parim, sinqerisht. Pa ka të fiksuar doktorë që thonë se shiko, kanë parë këtë VIP-in, kanë treguar një VIP në televizor, kanë parë këtë dhëmbët e drejta dhe shumë të bardha, thonë, unë nuk më intereson të kem natyral, dua të bardha edhe pse jam i ri, ere. Sigurisht, më vinë për ditë vajzat e reja, sidomos për edhe dje. Pa. Që janë fiksuar me atë buzëqeshjen hollywoodiane, le të them. Këtë duan të imitojnë? A thonë bëtë kujt? Ka personat publik se... Jo, ka fjallë shqiptar apo të huaj, kryesisht? Pa, nuk është se më vinë me një emër, po thisht ka dalë ajo buzëqeshja hollywoodiane dhe i dua kështu. Dhe duan të bardh, të bardh. Të bardh, po, po mund të kenë një defekt të vogël shumë minimalist, dhe unë përpiqem t'i bind që kjo e bën buzëqeshjen tënde më të veçantë, nuk ka pse të ndërhysh. Kur dhëmbi është, po flas gjithmonë, është i shëndetshëm. Sepse në rast se dhëmbi nuk është i shëndetshëm, ka nevojë për mbushje, normal që ne do bëjmë detyrën tonë si mjek që t'ua rregullojmë. Çfarë të thon binden? Ka raste që janë bindur, ka raste që s'janë bindur. Bindur, ata që nuk janë bindur mund të kenë ikur te një koleg tjetër që mund të ketë marrë në dorë. Po kjo ngjyra e bardhësisë, në fakt e bardhësia, se unë di që është me nivele. Tani kam parë shumë këtë pjesën që dhëmbët zbardhen, aq shumë sa që mishi dhëmbëve merr atë ngjyrën si lejla, si manushaqe. Jo, kjo ndodh në fakt kur vishen me këto kurorat metal porcelan. Dhe kur në mbas disa vitesh ekspozohet metali, prandaj ndel ajo ngjyra si errët e mishit. Si errët. Prandaj fillon errësohet. Po, ekspozohet metal. Duket si e entur, sikur po e shtyn ato dhëmbët mishin e. Kjo është vetëm në kolorat metal porcelan, pra që konstruksionin e kanë metal dhe sipër janë porcelan. Po kur ndodh kjo, në çfarë faze të duhet ta bësh kurorën porcelan? Kurora porcelan. Apo ka qenë një procedurë vjetër që. Jo, bëhet edhe tani e praktikojnë, por kur dhëmbi është aq i dëmtuar, pra kur kemi hequr nervin, është mbushur disa herë dhe mbushja nuk mban më, ne i japim një shans të dytë duke e veshur me kuror në këto raste. Ndërsa në raste të tjera, pra kur ka nevojë për rregullime të vogla estetike sa i përket formës, masisë, gjatësisë, sepse ka njerëz që kanë dhëmb të shkurtër dhe nuk duken kur qeshin, më kupton? Dhe i duan të zgjasin. Po, i duan të zgjasin, i bëjnë faceta, po edhe facetat ka disa materiale. Ka faceta kompoziti dhe faceta porcelani, zirkon apo emax, që ndoshta e keni dëgjuar se. Po. Tani, facetat e kompozitit janë ndryshe mbushje estetike që realizojnë brenda seancës në klinik. Këto janë shumë herë më të shpejta, se është punim që realizohet direkt. Kompoziti është material mbushje, po një cilësie më të lartë se i mbushjes së zakonshme. Pra kjo vetëm rregullon ato kurorë që do të bëjnë pak të thyer. Që do ta drejtosh. Ose mund ta kesh me pak hapësirë dhe ne i bashkojmë. Më kupton, në këtë rast është shumë e mirë faceta e kompozitit. Ndërsa facetat e porcelanit, zirkonit e maks janë një punim që realizohet në laborator. Ka kosto më të lartë edhe sigurisht vonon disa ditë më shumë. Mund t'i bëj dikush gjithë dhëmbët e maks? Edhe poshtë edhe lartë, se ne po shohim më shumë këta që i vendosin vetëm lartë, ose kryesisht të dhëmbët e buzëqeshjes. E para një herë që jo çdo pacient është për faceta, sepse duhet kesh një kafshim perfekt, kafshim normal. Nëse kafshimi nuk është normal, nuk rekomandohet, sepse mund të thyen. Okej.
Nëse është kafshim pra, normal. Pra mund të thuash natën kur kafshon. Po, jo vetëm natën, edhe kur ha ushqime, kupton? Po, po, po. Se janë shumë delikate, po, më thënë drejtë. Po, hajde ashtu e kafshoni çik më ngadalsa për të dukur bukur. Mirë, do bësh çik sakrificë. Do bësh një sakrificë. Po, mollën që shkëlqej dhëmbi. Po, edhe mollën jo direkt kështu, të presh të gjë me thik, kështu i them pacientit. Ah, kur bë pse kur bë faceta. Po, janë shumë delikate. Nuk hahet më. I kanë ngelur dikujt dhëmbi ke molla? Tashi nëse s'ka qenë kujdesshëm edhe mund të kenë. I kanë ngelë. Unë ju ajap këshilla që në fillim. Kushi mbet më shumë, faceta apo kurora? Tashi facetat janë, me thënë drejtë, janë një çik më delikate, prandaj po them. Edhe i ka mbetur faceta, po, ta ka çuar foto? Po riparohet se vjen e bën. Po dakor, dakor, po i vendoset ajo që i ka kishte dhoma dhomë tek mora. Jo gjithmonë janë të sinqert pacientët. Jo gjithmonë thonë që hëngra këtë dhe më ra, po isha duke fjetur gjumë dhe më lakë. Zana, Zana e vëndi të rive ma hoqë pasetë. Vetëm ati pacienti i ndodhë kjo. Të gjithë të tjerë me lëmë gjumë. Po, jo të gjithë të realisht, jo të gjithë të gjithë. Kjo punë e faceteve, se po thonit dhe pak më përpara, limohet dhe vendohet. Se Flori për ju pyste në fakt se sa e kolajshme është për të hejshë. Po nga këto piruind, luga, do të jetë pak më të kujdesshëm kur konsumojnë, sepse ka raste kërcitë të kërcet në dhomë. Mund do të konsumon diçka. Ja, po si këshill. Ose gjërat e ftohta shumë, gjërat e ngrohta shumë. Jo, kjo nuk ka shumë të bëj, po vetëm kujdes në të ngrah. Kjo është e gjitha. Çka do gjë sensitive. Për me thik me peru. Po. Kjo është. Prandaj them që bukuria ka sakrificë. Me shumë them që ja ruaj dhomën natyral sa të mundesh. Jo, jemi dakord, po për të kuptuar pak profesionin e këtyre personave. Sigurisht që dhëmbi mbi të gjitha ti kupton që është shëndet. Pra vjen një moment që ti të kthehet në rutinë, që ti se duron dot aromën e gojës, që ti se duron dot, domethënë, ti e ke procedurën tënde, bëhet e jotja pastaj. Ta lash në mëngjes, ta lash në darkë, ta lash mbas një vakt. Do dalim pak te higjiena, pak më. Po. Por e kam fjalën, këta persona ka një profesion të caktuar që u duhet ta kenë atë. Jo, nuk është thënë, nuk është thënë Flori, më vin nga të gjitha profesionet. Nuk ka të bëj fare. Thjesht janë fiksuar që i dua kështu dhe pik. Pra nuk janë njerëz vetëm te ekrani që një farë mënyrë buzëqesh aty edhe është dhe pjesë e punës. Jo, të gjitha profesionet, nuk ka të bëj fare. Kur ishe njerëz, kur ishe njerëzit e ekranit, se besoj ti tashmë një edhe me sy. E dallon dot dikë që ka normal. I ka bërë dhëmbët? Normal që nga larg. Që nga larg, ë? Çfarë shqetëson më së shumti tek ata të cilët janë në ekran dhe kanë dhëmbët e bërë, pra kanë dhëmbët e vendosur? Nuk më shqetëson gjë se normale që ata duhet të jenë të kuruar. Por më shumë shikoj që janë mishrat e acaruar, Flori. Dhe kjo gjë sigurisht është mishrat e acaruar. Këtu është i themon marushaqe. Bravo. Që dallohen nga ta. Dallohen kur qeshin i dalin ato mishrat e kuq. Kështu që apo është për shkak të mishrave? Ne ke dalluar kohët e fundit tek një personazh? Po, kam dalluar, por nuk kanë vënë për mendim. Jo, nuk e përmendim, jo, po. Të sepse gingivat ose mishrat duhet të jenë në ngjyrë rozë të hapur. Kjo quhet gingiv normal. Po, po. Gingivat e kuq. Të duket sikur është i shkrirë madje ato tek dhëmbi. Bravo, kjo është normale. Po. Kurse gingivat që janë të kuqe, të pak si të fryra, kështu po, janë të inflamuara. Po kjo përse ndodh? I ndodh kujdo apo i ndodh sepse ai personazh nuk ka një higjien të caktuar? Tani nuk dua të akuzoj njëri, po higjiena është alfa, është kryesorja. Okay. Si për të pasur një shëndet të mirë të mishave ashtu edhe të dhëmbëve. E kuptoj. Çfarë dua të them me higjien të mirë? Po. Jo vetëm larjen dy herë në ditë, sigurisht kjo është esenciale, mëngjesi dhe darka. E kuptoj. Po ka të bëj shumë dhe teknika e duhur e larjes së dhëmbëve, se shumica e njerëzve këtë e ngatrojnë. Shumica bëjnë këto lëvizjet e vertikale, horizontale me forcë, kjo është e gabuar. Janë lëvizje rrethore. Rrethore, bravo Greta. 10. Kam dhënë vetëm një herë zonë. Bravo, bravo. Lëvizje rrethore dhe fuça duhet mbajtur në kënd 45 gradë. Fuça mund të jetë manuale ose elektrike, nuk ka shumë rëndësi kjo pjesë, unë për vete preferoj manual. Por kam rahat me elektrike. Mirë, kjo është kursa në kohë. Preferencë, nuk është kështu thash. Por gjithmonë qimet e fuçës duhet të jenë të buta. Të buta ose super të buta, asnjëherë të forta. Po. Sepse fuça me qime të forta vetë të shkatron mishrat dhe smaltin e dhëmbëve. Po madhësia e fuçës? Madhësia normale, nuk është e thënë me një bisht elegant që ti ta kontrollosh mirë, të shkorte në ato sipërfaqet në fund të dhëmbave, më kupton? Që ta menaxhosh mirë. Okay. Këto fuça me qime të buta dhe ka të bëjë dhe sasia e pastës. Dhe këtu njerëzit e ngatrojnë shumë, e mbushin atë fuçën komplet. Jo, është e gabuar. E kam parë të reklamë, ndoshta, brenda. E kam parë dhe kjo është e gabuar, sinqerisht. Sinqerisht. Po pse? Ka një ndarje mes fëmijëve dhe adultëve, pra personave të rritur.
Fëmijët duhet sa një kokër orizi, pra imaginoni sa pak. Ndërsa, të rritur sa një kokër bizele. O, sa pak. Dekur se gjeme. Nuk e dija di në të, por kaq. Jo, me thëmë përte edhe unë pak, po jo sepse... Jo, kaq, sa një kokër bizele. Ersi përqendur. Se e gjitha i qdo di. Jo, kaq duhet, nuk ka nevoj për më shumë. A dhe diçka tjetër që duhet shtuar në rutinën e përdiqme është edhe fili dentar, që duhet të përdori të pak të njëherë në ditë. Kemi dhe një video, doktor Esha, që e ke realizuar ti nëse nuk e bohem, për çështjen e higjienës, për çështjen e higjienës. Ne ndjekim pak për ta ndjekur se si është edhe ky procesi i higjienës dhe më pas e shohim dhe komentojmë. Pillin e thash, do të dalim që të fillin. Mirë, kjo ishte procesi i larjes, mënyra se si duhet të bëjnë teknika. Që fola pak më përpara. Dhe e lash tek filli dentar, pra filli duhet përdorë të pak të njëherë në ditë. Filli futet në kontaktet ndër dhëmbore, aty ku fuqa nuk kalon dot, që është e vërteta. Dhe filli ka shumë nëse, jo vetëm përsa e përket higjienës së mishrave, por edhe për të parandaluar ato kavitetet, pra prishet mes dy dhëmbëve. Edhe për të ndarë dhëmbët, nga njëri me tjetër, dhe mos dhëmbët për para që stomatologët thonë që... Jo për të ndarë, sepse ka dhëmbët të cilët kemi parë dhe ato video, të cilët nga mos larja e shpesh, i kryon plaka. Si jetë për shumë me fillin të? Unë jam mirë, si kurse mund të shihni, nuk kam as dhëmbë të mbushur. Jo, jo, bërë, dakor. Gëtë të që i daj dhëmbët. Dhe përdor dhe fillin dhe ndarë. Ka dhe njerës të cilët besoj lindin me dhëmbë problematik. Nuk është e thanë, se mos të stigmatizem ata, se do thonë më bullizon Greta. Ose kisha, unë fola për vetën time. Kështu që është edhe pjesa genetike. Edhe unë bëllësirë atë. Kam njohur dhe njerës të cilët ka në fakt dhëmbë të goxha delikatë. Ka faktor të tjerë, ama higjena është kryesore, pra ndaj unë dalim të higjena. Për te kësa edhe mineralet, ka shumë njës që në përshtu kanë mineralet larta edhe kjo bënë që edhe t'ju prishën dhe mëse kujtojnë rastet e njërzve. Jo, dhe të pjesja pak, një, kur përflisim pak për dhëmbët në ekran, një ndër gjëra që përmëndët ishte pikërisht mishrat. Tjetër, qëfar nuk ju pëlqen? Për shumbull, ajo bardhësia. Po, nuk ka nevoj të jenë dhëmbët ashtë shumë të barë, sa që të duke në 10 km lakë që ti ke vënd dhëmbë. Pra ndaj duhet një bardhësi naturale, unë gjithmonë jam të ke bardha naturale. Ka personaj që vërtet i kanë bërë dhëmbët, por që ju e keni daluar, por që i kanë bërë dhëmbët në ekran bukur. Ka dhe të tila rase, se nuk do... Jo, po flasë, kur them bukur e kam fjallin që edhe të mos i dalosh dot. Se unë e një dikë për nejë më të përës. E dalon. E dalon. Prap e dalon. Me kanë ata që i bëjnë facetat pak të qregullta, se përshumë gjithë njerëzit, dhëmët e parë i kanë pak të qregullta, me pak thyërje. Edhe nuk i kërkojnë të drejta, doktor Esha. Ata që duhë faceta, i duhën këshu. Perfekt. Të drejta. Se po të ishtë ashtu i lini natural si që kishë. Po këtë njën e bardh ka qëtë fort, pse kërkojnë? Po nuk e di është bërë që moda le themi që i dua dhëmë të bardhë, ose i bëj që i bëjt, i bëjt të bardhë, më kuptonë, është kërë ideja. Pro, sigurisht unë përpichem të i bindë që nuk ka nevoj aqë të bardhë, sepse do të dalohesh, më kuptonë, ideja që mos të dalohesh. I bëshë mos të dalohesh. Me gjitha të, sigurisht që unë them e dimin tim, po dhe pacientin nëse është fiksuar me atët bardhë, do të realizohë. Doktor Esha, ku ti duket më bukur estetikisht dhëmbi? Një bruneja apo një bjonda? Nuk isha mërduar të... E përta një prandaj një këtu të angjë që t'i bëjmë përjetje që si keni mënduar. Flori ka fiksim përjetje pikante. Nuk e di të këtë dyja duhet të rinë mirë, nuk besen se ka diferencë. Ku duket më keq? Për shëmbull, po, e ndjen një loj diferencë se dhe tiparët kanë shumë bëjnë. Duket më fort. Ka njërës të po që mund të duken më fort. Ndo është të kënjë tipar më jerët apo... Tek një tipar brun le të themi, po je bërë shumë të barë, sigurisht do duken shumë herë më të barë se që janë, më kuptoj. E kuptoj, dhe bërë shumë kontrast. Pikërisht. Në ndaj themë, që ka të bërë shumë gjyra lëkurës. Grupë moshat e cilat i bërë, ju tha që keni dhe rastet të rinjve, 20 vjeqar, 30 vjeqar që kërkojnë dhëmë për t'i bërë. Janë dhe të kushtuash me doktor Esha, po ashtu për të folur për vendosjen e facetave. Sa kushton t'i vendosish facet në pjesën e sipërme, se thate pjesë e sipërme rekomandot më së shumë ti? Më shumë rekomandot e sipër, sepse poshtë duke qenë kafshimi i tilë që dhëmë të sipër bjenë bjeta të poshtëmit, poshtë egziston rrezikut që të thyen.
Të thash, kosto të varion në bazë të materialit. Pra, nëse ti zgjedh faceta kompoziti, është kosto shumë herë më ullët, sepse atë realizojmë direkt në klinikë dhe është një material pak që kushton më pak. Ndërsa nëse zgjedh dhe maksin ose porcelan zirko normal, që është kosto më e lartë sepse prodhohet në laborator. Në cilat vlera jemi? Ti the me shifra? Po, me shifra. Jo, pak a shumë, në sa shkojnë, ka se në stomatologi tashmë doli edhe lista e çmimeve dhe gjithë pak a shumë aty variojnë. Jo, asë një klinik nuk është se i ka çmime fikse, me thënë drejtë. Oke, po mirë, nuk po e flasim, po e flasim pak a shumë, si një... Mesatare. Po, si një mesatare çmime. Kompoziti 50 dhe 900 është normale. Oke. Për një dhëmbë. Për një. Oke. Ndërsa... Sa që ka diferenca 50 deri në 100. Se varet sa shumë do të mbushesh, okay. Apo jo? Sa do plotësosh? Varet nga klinika. S'ka problem, shumë mirë. 50 deri në 100, shumë bukur, një mesatare, po. Mesatare, po. Ndërsa këto, të thash, zirkoni, porcelani e maksi, shkojnë deri maksimumi 250. 250 për një dhëmb. Për një, po flasim gjithmonë. Okej. Sa dhëmb kemi ne që unë bëj llogarit? Bëj llogarit. Doktesha ka një që ka 32 dhëmb? Po ka. Që ka të gjithë, domethënë dhëmbët. Po normal. Që edhe i bën të gjitha? Jo. Sa është maksimumi që mund të bësh? Sa dhëmb bëhen? Jo, po tetat nuk bëhen dot, Greta. Jo, jo. Që do të bëhen tetat. Jo, jo, e di, e thash, e vash për shaka. Sa bëhen maksimumi? Zakonisht në varësi të nevojës. Kupton, ka ca që ka nevojë vetëm për 4. Po, si, ka nga ata që i bëjnë vetëm këto 4 përpara dhe ndërkohë dallohet diçka. Po, tani ne përpiqemi tua parafërsojmë dhëmbët e tjerë në krah, më kupton? Me ngjyrën. Me ngjyrën, me formën e gjitha. Po, mosha më e madhe që ka ardhur ka bërë dhëmbët. Tani mosha ka nga gjitha llojet, më kupton? Thuaj pra moshën më të madhe. Po flasim për facetat apo për kurora, se këtu ka diferencë. Okej, më thuaj për të dyja rastet. Po, për kurorat në fakt vin pacient aty te mosha mesatare, pra 40-50. Që edhe në këto raste ne i themi që mirë është i veshur, sepse në atë moshë sigurisht që dhëmbi është destrukturuar shumë edhe e qartë. Nuk rekomandohet shumë për faceta, më thënë drejtë. Por ora, ndërsa facetat, rinia, sigurisht. Rinia, po ndonjë që është 70-80 vjeç? Ai 70-80 mund mos ketë dhëmb fare në gojë, ose nuk ka dhëmb fare. Me proteza të lëvizshme, më kupton, është mosha është rol kryesor. Ka për shembull njerëz që ti ke takuar 70-80 vjeçar që i ka dhëmbët perl. Me thënë drejtë Flori shumë të rrallë. Në Shqipëri. Në Shqipëri po flas sepse unë me pacient shqiptar po punoj. Shumë të rrallë sepse ka dhe italian që po vin të dhëresh tani, turizmi dentar. Italianët bëjnë implante më shumë dhe vendosin ato. Ata vijnë për t'i vënë. Por nëse vjen për shembull një 70 vjeçar, sigurisht ati ka filluar paradontoza. Paradontoza është smundja e mishrave të dhëmbëve. Mund të ketë dhëmbë në gojë, por kanë filluar të lëvizin. Më kupton? Kjo është e gjitha që është me moshë çdo gjë. Ka njerëz të cilët janë kundër kolinozit dhe i lajnë vetëm me sodë buka. Absolutisht e gabuar. Pse? Soda e bukës vetë ti dëmton. Sodë buka dhe limon. Mund të zëvendësoj një pas dhëmbësh. Ka dhe të tjerë që më thonë, doktoresha, unë përdor vetëm shplarsin dhe kam rënë rehat, nuk e laj më me furç. Më kupton? Shplarsin për atë që bën gargare. Shplarsi gojës, po. E kupton? Edhe është komplet e gabuar dhe kjo. Shplarsi nuk është domosdoshmëri, mund t'i shtohet rutinës së përditshme, po jo të zëvendësoj furçën. Edhe ke takuar ndonjë pacient që kurrizisht besoi mosha të mëdha që ka thënë që nuk ka përdorur prej vitesh furç dhëmbësh. Kam takuar dhe nuk ka nevojë të ma thot ai sepse duket vetë sa hap gojën. Që nuk ka përdorur fare, po në vitet e tëra, doktoresha? Ka dhe kështu rastesh. Është për ta rrukisht, por ka. Kryesisht në moshat e mëdha, besoj. Po pse nuk e bëjnë? Neglizhojnë shumë shëndetin oral, sinqerisht. Ka një neglizhencë shumë të madhe. Megjithëse kohët e fundit kanë filluar të ndërgjesohen disi. Qartë. Por e shoh që ka akoma punë për të bërë. Po droga i dëmton dhëmbët? Droga, sigurisht i dëmton, po jo se duket, do më thënë, nëse më vjen një pacient që drogohet, nuk është se e dalon direkt. Nuk e dalon direkt, do të? Ja, të dhëmbët nuk është se jep në një. E kupte, nuk është se jep në një efekt. Po. Gryrje, apo në një shqipë në gjyres. Ja, nuk është se ka në një indikacion. A me që jemi këtu ushqimet të cilat e dëmtojnë, apo pijet të cilat e dëmtojnë më shumë, ose shumë të dhëmbin? Pijet me gaz, normalisht që janë të kundra indikuara, pijet me sheqer, sepse sheqeri fermentohet, edhe jo vetëm që jep erë të keqe të gojës, po sigurisht që do na kthehet në një kavitet karioz më vonë. Qartë. Kështu që këto sheqeri duhet që të shmanget sa më shumë. Sa më shumë. Kam një pyetje, kur vjen puna te sheqeri, kam qenë kurioz fakt. Edhe sheqeri i frutave e dëmton dhëmbin? Jo, nuk ka një indikacion për këtë. Sheqeri
Ai sheqeri sintetik, jo, sheqeri natural. Vetëm sintetiku. Pra sheqeri natural nuk është problem? Jo, për dhëmbët jo. Sepse, për shembull, fiku i that mbetet shumë në për dhëmb. Tani ka diçka, Flori, çdo gjë që ti ha, po bajt e higjien që ti lash dhëmbët. E kuptoj. Nuk ke asnjë rrezik. Nuk ka rrezik. Po dhe këtu ka diçka, larja nuk duhet direkt mbas ngrënies. Duhet të presësh të paktën 30 minuta. A ka njerëz të cilët janë vërtet shumë të fiksuar mbas higjienës, saqë e kanë dëmtuar mikro... Ka diçka, Flori. Janë disa ekosistemi, persona, nëse mund ta them kështu të gojës. Janë disa persona që i furçojnë dhëmbët shumë fort. Okay. Me forcë. Kanë atë idenë që sa më fort, aq më mirë. Ju thash që është e kundërta. Okay. Edhe unë i dalloj direkt, domethënë sepse ka zhveshje në rënje të nivelit të gingivave, dëmtim të smaltit aty më shumë tek qafa e dhëmbëve, dhe kjo shkaktohet vetëm nga furçimi me forcë. Po ato që i kanë në mishrat e dhëmbëve shumë delikat, kryesisht ata që sa herë i lajnë dhëmbët gjakosen. Po, edhe ky është një problem shumë i madh dhe unë sigurisht i rekomandoj së pari një pastrim profesional, se ajo doja lironte shumë gingiva, por nëse ka nevojë për një kur, sigurisht ja japim për kjo është situata. Doktoresha, falenderoj shumë që ishe në mëngjes. Edhe bëj sa më shumë video të tilla ndërgjegjësuese. Patjetër, do përpiqem. Faleminderit. Ne falenderojmë shumë. Pas pak do të ndalemi tek dhurimi i gjakut, duket se ka rënë në vlera. Shqiptarët pse nuk dhurojnë gjak, cili është problemi? Ne njihemi si një popull zemërgjër, po kur vjen puna tek gjaku me sa duket jo dhe aq, pas pak.